Então, there were Bismarcks, professores de políticas de religiões e me soltou na que te vende gente com pessoas que foi se dita fiada que duet duesin e então é um conflito do tempo vez por estritas e tudo. Mendoj se falenderimi në emër të një gjë e cilën Shqipëria e ka bërë dhe të dalësh dhe të flasësh si falenderuar është i ke vështirë. E vështirë sepse ne që kemi qenë në drejtimin e institucioneve në atë periudhë ai të vështirë, thjesht kemi bërë detyrën tonë. Ka pasur ca të tjerë të cilët këtu në Kosovë pa pasur ndo një lloj detyre, zyrë, institucion, luftuam për lirin e kombit qiptare. Sepse në thelë, liria e Kosovës ishte dhe liria e Shqipërisë. Në këtë kontekst, unë mendoj se ajo që përndodhi në thenëndër, dhe këtë e them sidomos për ata të cilët sot janë moshën 20 vjeçare, ishte ajo që rëndom ndodhë për cilin do, njëri. Çdo kush përkufizohet nga ditët e ti të vështira. Nuk besoj se ne në përkufizohen ditët tonë të mira, kur themi mirë mëngjes, mirë mbrëma, i pusjeshin njëri tjetrit, e kështu me radhë. Më përmënda emrat e politikanëve për një arsye shumë të thjeshtë, sepse kam të përballë njerëz të cilët janë vetë përkufizuar nga jo periudhë aqë provuse. Kam përballë presidentin e Kosovës, i cili në atë kohë nuk besoj se dinte që do të bëj presidenti Kosovës, por u vetë përkufizua si përfaqësuesi dhe kryetari delegacionit të Kosovës dhe aspiratave të saj. Kokëfort si ai, pavarësisht se sot flet shumë për dialogun. Kam përballë kryeministrin e Kosovës, luftar si ai. Nuk besoj se kur mbante trupin e vllajt, mendonte se do të bëhej kryeministër i Kosovës. Kam përballë Albin Kurtin. Nuk besoj se në mbrugun e Serbisë në atë kohë, mendonte se do vinte një ditë që ai do të përfaqësonte një forcë politike të re dhe do të ishte kandidat për kryeministër. Nuk kemi këtu Ibrahim Rugovën dhe shumë të tjerë që nuk jetojnë, të cilët bën detyrën e tyre. Kështu që unë mendoj që ne kemi bërë veç detyrën tonë. Ndaj ndihemi mirë, por ndihemi dhe keq kur na falenderojnë, sepse ne jemi vllau. E vllau edhe falenderohet, edhe nuk falenderohet. Tani, atë mërzit në njerë vlau, po dhe të mërzit, prandaj vla. Si thoni ju në Kosovë, kur ta sjell shpirtin majtundës vlau, vlau si shkjau. Por, ne për këtë arsye, duhet ta durojmë njëri tjetrin, të kujtojmë ato ditë vështira, kur përkufizuam, përcaktuam se kush jemi, nga dhimë dhe mbi të gjitha, ku do të shkojmë. Së bashku me Ilirin, edhe me shumë kolegë të tjerë, me disë cilve edhe e që sot është kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, në gjitheshin, a ishim ne kaq bindur, kaq fort, ju siguroj që ishim dhe të fiksuar, ju siguroj që ishim dhe të shqetsuar. Ju siguroj që na shkonte dhe në mendja se të na kujtoj emri brez pas brezi, për të keqë. Por nuk mund të lë
thënë atë që përsëriti presidenti Meta. Se në ato momente, ai të vështira, vetë përkufizuese, të gjithë shqiptarët e Shqipërisë, u bën një, të majtë e djathtë. Komunist, ballist, legalist, me sa liberishëm, ne ishim gati të vriteshim në festatën. Por pas masakrës së Laçakut, ne u mblodhëm, i thirrëm të gjithë partitë opozitës, dhe pak a shumë fjalia që u tha nga të gjithë ishte, kur serbët na vrasin, ne duhet bashkohemi. Dhe mendoj se tani më në një kohë tjetër, një kohë të re, një kohë të integrimit europian, ne në këtë kushtet të vetë përkufizimit tonë, nga ky moment i vështirë, i 99-s, duhet shikojmë pak më tutje, pak më larg. Ashtu siç kisha, besimi islam, besimi ortodoks, se të gjithë na thonë se duhet dish kujtosh, duhet dish të falenderosh, duhet dish edhe të falësh. Unë nuk jam nga ta që para falë kollaj, por ja që kanë filluar dhe unë të bëj këtë. E kam të vështirë të udhëtojnë disa kryeqytete të rajonit. E kam të vështirë shpesh të mirë kuptoj koncepte televizijës lirë. Por, filloj edhe korrigjoj të kvetja gjërat të cilat deri dje i kisha të paprekshme. Sepse duhet ndryshojmë. Duhet ndryshojmë dhe këtë duhet ta bëjmë së bashku. Në 99-ën ne kuptuam se s'bënim dot pa njëri tjetrin. Unë sot kam ardhur të them se kemi filluar nga 99-a një udhëtim përbashkët gjithmonë, kurdo, në çdo ditë, në të mirë, po sidomos në ditë vështirë, ne do të jemi gjithmonë bashkë. Ju faleminderit.